Mbetjet pa energji elektrike gjysme e Kuksit dhe disa nga komunat më të mëdha përreth saj. Ngjarja ka ndodhur para ditën e së premtes, ku si pasojë mbi ngarkesës ka marrë flak në stacion elektrik në Recepaj. Stakimi i këtij stacioni ka lënë pa energji elektrike më shumë se gjysmën e qytetit, përfshirë dhe disa fshatra. Pa energji ka ngelur komunat Thërtore, Shishtaveci, Bicaj, Ujmish dhe Shtiqën. Garënia e këtij zjarri në këtë nën stacion ka pasur vetëm dëme materiale, duke u dëmtuar 6 fibra 10 kilovolt. Punojtë e OSHE-s janë prej disa orësh në vendngjarje duke punuar për të kthyer në normalitet dëmtimet në këtë nën stacion. Si pasojë një shkëndije elektrike të ndodhur rreth orës 5:30 të mëngjesit, është nga harku i lidhës shkurt, ka marr flak gjithë fidrat dalëse të në stacionin Recepaj Kukës, duke lënë para energji elektrike rreth 5 njësi administrative. Aktualisht po punohet për riparimin e këtij defektit. Besoj se rreth orës 5:30-6 riparohet gjithë ky defekt i shkaktuar nga shkëndija elektrike. Sipas SOP-it, dëmi është i konsiderueshëm për OSHE-n, ndërsa aktualisht qyteti i Kuksit po furnizohet me energji përmes linjës unazore me fidrin numër 5.